Sa herë që vendosni të niseni me pushime, është mirë të konsultoheni me një mik, me agjencin tuaj të udhëtimit, ose me revistën Travel. Travel Magazine. Aty do të gjeni zgjidhjen për vendin, për kohën, për çmimin dhe gjithçka doni të dini për destinacionin tuaj të pushimeve. Revista Travel është një mik që mund ta mbani gjithmonë me vete. Travel Magazine ju informon mbi gjithçka, mbi ngjarje turistike, mbi festa, mbi evente dhe gjithçka tjetër është e mirë për pushimet tuaja. Revista Travel. Ne ju bëjmë të ëndërroni pushime. Travel. Revista turistike e të gjithë shqiptarëve.